Gjendja në të cilën ndodhet Hekurudha shqiptare dhe situata e pavarur e saj ka kërkuar marrjen e masave drastike nga shteti, në kushtet kur Hekurudha ka pësuar dëme të rënda nga mungesa e investimeve, vjedhjet dhe mungesa e sigurisë. Kryetari I sindikatës së pavarur Osman Meta ka kërkuar që të merren masa të menjëhershme para se ky sektor të zhytet në krizë të plot. Janë vjedhë aksesorë, janë vjedhë shina, janë vjedhë vagone, janë parakorpi, vjedhë vjedhje vazhdon totalisht. Vjedhje vazhdon totalisht. Ne kemi dalë me disa propozime. Ka edhe vjedhje nafte, ka edhe buzime të nafte. Edhe lokomotivat që I përdorim ne sot janë jashtë standardit. Një lokomotiv 120 ton tërhek 80 ton mrapa. Kërkohet orientisht një organizim I ri që drejtoria e përgjithshme bashkë me specialistët e saj, duke I propozuar qeverisë dhe ministrisë që të hynë mjete sa më të lehta që mos ketë prishje linje edhe të hajnë sa më pak. Meta ka deklaruar gjithashtu se dëmet të rënda Hekurudhës I ka shkaktuar dhe mos funksionimi linjës hekurudhore e Durrës-Tiranë, që ka qenë ndër linjat më eficiente në një kohë që ka paralajmëruar edhe shkurtime të tjera nga puna që priten në këtë sektor. Unë nuk jam dakord. Do të tinë, po të përfitojnë sepse kemi lidhur dy akt marrëveshje rresht 2012-ën. Akt marrëveshje hoqim 400 vet, akt marrëveshje që zbatohet në 125 kodit punës. Nuk mund të fillojë reformën e Hekurudhës pa nuk ush shpërblyen këta punoj që kanë dalë në mishirë të fatit. Një problem I mprehtë për sigurinë në Hekurudha mbeten dhe mbikalimet e paligjshme, të cilat shpesh janë bërë edhe burim aksidentesh.